Një ditë më parë, policia e qytetit bregdetar bëri me dije se ishte kapur në flagrant nga efektivët në orët e vona të mbrëmjes një 27 vjeçar i cili tentoi të hynte për të vjedhur në ambientet e bashkisë Durrës. Tërkaq, është zbardhur ditën e sotme me dëshmia e tij. I dyshuari Gjilson Kalmacaku, i cili u kap duke u ngjitur nga skelet e jashtme, ka deklaruar se nuk kishte për qëllim të vidhte dokumenta apo gjëra të tjera të kësaj natyre, por vetëm kompjutera për të shitur. Po kështu, ai ka treguar se skelat që janë vendosur për rikonstruksionin e institucionit ja bën punën më të lehtë për të ngjitur lart dhe për të futur në katin e dytë. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Durrës kanë arrestuar në flagrancë 27 vjeçarin për veprën penale vjedhja të mbetur në tentativë.